savjet çiğneni? İstemem. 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 Diyor ki kaka bu. Allah dedi diyor. Hadi fare çekti bu lan. Vran çulin maskara yapıyor. Bana Mustafa Aziz mi? Yorma. Bu kadar otur. Se do mjekojme do pe këto se quen sërrume tani, këta që kanë sbergo kanë që në të gjithë babi po, du më thënë me kushe e bërë ti? Isha duke filmuar me telefon edhe më tonë isha të hyrje parlamentit edhe do në fillim protestuzve për balë kisha policinë. Dhe si isha duke filmuar, po kthesha bashkë me telefonit duke filmuar nga protestuzin me kuriz nga policia, edhe aty rash në tokë pasaj. Nuk ndjeva më gjë, vllai. Çfarë ndodhi? Po, vaje në spital më dhanë ndihmën e parë atje. Edhe në këmbë kam marrë pjesë metalike. Pjesë metalike që mi fshehen në spital. Polita civil. Çfarë ishin? Ma e sapo aty. Pjesë metalike, vëlla, ku di gjën, nuk e di si mund të quhen ato. Ishin po, piroteknike nuk ishin. Ishin pjesë metalike. Se çfarë ishin nuk e di. Ju nisët nga protesta nga Fieri? Nga Fieri, po. Ndërkohë që menit mikim në spital, ishit i vetëdijshëm, e kuptoni çfarë? Po, isha i vetëdijshëm. Po. Kur thyet në Fier? Në orën 2 të mëngjesit. Do të merrni prap pjesë në protesta? Po, do marr. S'ka kthim mbrapa. E ne dyve me çfarë merreni në jetë? Pse morët pjesë në protestë ditë? Pse mora pjesë në protestë? Arsyeja që mora pjesën në protestë, i bashkova si u janë bashkuar tërë. Unë kam qenë emigrant, edhe jam kthyer. Tani unë jam emigrant në shtetin tim. Se kështu i bie. Keni qenë pjesëmarrës në çdo protestë që është organizuar nga opozita? Po. Jeni antar i Partisë Demokratike? Po. Protesta e radhës është në datën 8. Datën 8. Qofse do jem në gjendje, edhe me pateriza do vete. Ska këthim brapa. Faleminderit. Asgjë.